Hapëcës. Unë i kam kërkuar sipas gjithë rregullave sekretarisë së seancës plenare që të flasë. Ju lutem, koleg, ju lutem, lejoni zotin Spahu të mbaj fjalën e tij. Zoti Bardhi, zonja Zhupa, ju lutem. Mund ta konsumoni dhe jashtë sallës, po ta lejojmë zotin Spahu të mbaroj fjalën e tij për procedurë. Ju lutem pra një ta lejojmë, juve ju dëgjua. Po. Zonja drejtuese, jo koha nuk i un kohën ta rikthej. Sepse unë s'kam folur. Unë i kam kërkuar sekretarisë së seancës që sipas përcaktimeve rregullore të drejtën që më jep rregulloria, të diskutoj 10 minuta për çështjen e integrimit evropian. Për fat të keq, nuk jam vënë në listë për diskutuar. Ju thoni që keni marrë vendim në konferencën e kryetarëve. Unë jam deputet i pavarur. Mua nuk më përfaqëson as Ali Beu, as zonja Tabaku, as Taulant Balla, as juve që jeni antar të konferencës kryetarëve. Unë njëf regulorën dhe kushtetutën. Kushtetuta më jep të drejt mbi bazën e votës që më kanë dhënë zgjedhësit që të vi dhe të diskutoj këtu. Dhe regulorja më thot mund të diskutosh deri në 10 minuta. Tani pse ma ikni këtë drejt mua? Kush ka drejt ma heqi mua? Dhe nuk është hera e parë që e bëni. Do të vi porti i Durrësit prap me marveshje. Sepse janë interesat përbashkëta me marveshje. Do ta bëjnë 4 orë debatin. S'kemi të drejtë ne të ngrem shqetësimin për pasurinë më të madhe kombëtare? Për çështjen korruptive historike nuk duhet të flasim? Pse? Se ky është vullneti juaj. Prandaj ju lutem të më fusni në listë sepse dua të diskutoj për çështjen e integrimit evropian, e cila është e lidhur edhe me korrupsionin tuaj, edhe me pasaportat e arta, edhe me amnistin fiskale, edhe me legalizimin e kanabisit. Po unë e di nuk, që nuk jam lidh, sepse juve jeni bedelat e ati që vjen ke karrika kryesore. Juve jeni pa din, juve jeni pa iman, juve jeni rubla gjinte e ati Lukashenkos, bedelat e ati që i mbaron mbi emri me viç nga Serbia. Dhe e di që nuk na lejoni që të flasim, sepse qëllimi juaj është të mos na lejoni të flasim. Edhe kur ne kërkojmë të drejtën e fjalës, kërceni si miza e kalit, si kur je ka picku miza kalit. Dhe si kur se jeni ju, janë edhe disa tjerë këtu nga krau jonë, që bëni të njëjtën lojë. Edhe jeni bërë turbi i qytetarëve shqiptarë. Edhe keni përdhosur këtë parlament. Faleminderit zoti Spahu, por në listën që mua më zhvon përpara të diskutantëve, ju jeni përfshirë në diskutimin për mocionin me debat për integrimin evropian. Jeni përfshirë. Unë kam të e kam përpara listën zoti Berisha, zonja Vokshi, zoti Spahu, zoti Noka, zoti Baçi. Jeni të gjithë të përfshirë në këtë diskutim. Pastaj, se sa ko ju takon për të folur, ju ftoj që të lexoni nenin 48.3 rregullores, që thot: kur çmohet e nevojshme për çështje konkrete, koha e diskutimeve mund të përcaktohet paraprakisht në konferencën e kryetarëve.